Po edhe mjaft. Me që jemi këtu, do t'i jap një mësim të vogël. A Omine ka gjuajtur me grusht Isakin? Po, ashtu është, por në fakt e bëri për të shpëtuar Kisën. Nëse do të merrej vesh, a nuk do të përfundonte në telashe? Por, kam ndjesin që Shogo nuk do të bëj asgjë. Nuk arrita the mirë me fjalë. Por besoj që është një pjesë e tij e cila ndihet e çliruar që Dai-chan ndaloj. Mund të jetë edhe rebel, por ngelet gjithmonë dikush që ka veshur bluzën e skuadrës Teiko me ty. Satsuki, me që unë mbarova e atikim. Sa shpejt mbarove? Thash pra që nuk do të vonohem. E po si shkoj? Është dhe pa. Nuk quat edhe një herë. Le të luajmë edhe një herë. Shiko, atletet I dua, por nuk mund ta kapërdi që humba. Dua edhe një ballafaqim tjetër. Ke një ndeshje për të luajtur, çfarë do thua? Ja. Meri. Çfarë do thotë kjo? Gjithsesi mua nuk është se më dua. Por nuk mund t'i marr pasi humba. Meri mbrapsh. Meri tani edhe po shoh koktrash. Është në rregull, mes të tjerash. Do të përballesh me Kisën. Nëse luan një lojë të shëmtuar sepse nuk e këpus të dura të vras fare. Ballafaqimi ynë mund të pres. Faleminderit. Po I marr. Po përfitoj. Por bëhet fjalë vetëm për një shtyrje, kuptove? Shepe gojën tani dhe vazhdo. Ju kërkojmë falje, u vonuam pak. Mund ta thuash me gjithmonë. A I gjetët atletet të duhura? Po, Po. Për pak fillon. Ndeshja midis Rakuzanit dhe Shutokut. Po mirë pra, mund ta dim edhe ne se sa I fortë është ky Rakuzani. Është skuadra që po merr pjesë në çdo edicion të Kupës së Dimrit që nga turneu I parë. E ka fituar kampionatin më shumë herë se çdo shkollë tjetër. Kohët e fundit kanë triumfuar në të 3 turnet sportiv për 5 vite rresht. E pak fjalë është skuadra më e fortë e shkollave të mesme. Përveç kësaj, thonë që këtë vit formacioni I lojtarëve të tyre është më I fortë nga çdo herë tjetër. e ke fjalën për Akashi Seijuro, të brezit të mrekullive. Po, por jo vetëm kjo. Mbani mend 5 mbretërit pakuror, 5 mrekullit e fshehur në hijen e gjeneratës së mrekullive, Kiyoshi dhe Hanamiya, ndërsa 3 të tjerët ndodheshin të gjithë në Rakuzan. Në të vërtet, unë nuk e njoh humbjen. Çfarë ke? Po përpiqesh të jesh sarkastik ndoshta? Jo, më fal. Vetëm sa po mendoj rastësisht në këtë moment. Nuk është se kam dëshirë që të humbas. Jam vetëm kurioz sepse nuk e di se çfarë është. Kaq është e gjitha. Kjo është pikërisht ajo që ne e quajmë sarkazëm. Në këtë rast, herët avon do ta shpjegoj unë ç'do thotë. Ke shumë të drejtë. Në rastin kur do të duhet të përballeshim, nuk do të sillesh aq thjesht me ty. Me që nuk kam asnjë qëllim që të humbas. Me gjëra fjala, Shintaro, Rri qet. Do tërhiqem me që humba. Midorima, çfarë po ndodh? Objekti im fatësjellës. Oh, ai është objekti jot fatësjellës. Sot si je në renditje? Jam I dyti. Merë vendin e parë për ndryshe more fund. Kuptove shoku? Jo, është vetëm leximi I dorës. Seriozisht? Jepini pra tema, le të ikim tani. Ja dhe veteranët që janë kualifikuar për 11 vite rresht. Breti legjendar, Gjimnazi Shutoku. shikojnë pak. Ata erdhën. Gjimnazi më I fortë. Perandori që mbretëron që nga fillime. Gjimnazi Rakuzan. Kam ngrënë Mjaft se na e shpithe. Po përse hëngre kaq shumë para ndeshjes?
Unë e marë forcën time nga mishi që ha. Më mirë të shikoni atje. Janë të fortë dhe të ashpër, shikoni. Sa shumë vërtet. Këta nuk talen as pak. Duket që janë shumë kokfort. Apo jo, Akashi? E drejt. Janë shumë të fortë. Si çon, do duash që ka fillimi? Ta njeri më tha që nuk ka problem. Po kjo është lajm i bukur. Deri tani kundërshtarët tanë kanë qenë nivel shumë i ulët. Duhet të kisha ngrënë akoma më shumë. Beshirin tënë dhe kam vendosur atje. Mirë. Le të shkojmë atëherë. Duke që një skuadër e fort, unë prisje një atmosferë më të tensionuar, ndërsa këta duken shumë normal. Çfarë do thua ta ka? Je në vete. Nuk ka asgjë që duket normale. Fakti që Akashi ka numrin 4 tregon që është kapiteni. Sa do i zotit të jetë. Si i ri në skuadër, nuk mund ta mbush kurrë atë rol. Ajo që është shumë anormale është që gjithë skuadra, përfshirë edhe ata të stolave, nuk shfaqin asnjë shenjë pa kënaqësie. Kjo vlen edhe për 5 mbretërit pakuror. Secili prej tyre ka një as në mend, përveç një krenarie të madhe. Edhe prap të gjithë e pranojnë këtë situatë, por ato i njohin mirë faktet. Kjo gjë është e sigurt. Por gjithashtu, ata nuk mund të gjykojnë një njeri spontanisht. Kjo gjë është e sigurt. Marzitan. Nëse doje të shikojë ndeshjen, mund të vi edhe vetëm. Unë Marokin. Mos thuaj ashtu, Atsushi. A mund të ikin në shtëpi? Kam edhe me shije algash të kripura. Shiko. Për pak fillon ndeshja. Kush mendon se do të fitoj? Se di. Në ndeshjet e Shogit, Akashi nuk ka humbur kurrë. Shogi? Ata të dy luanin shpesh gjatë kohës së pushimit. Ndaj, nuk e imagjinoj dot kur Akashin të humbas në këtë ndeshje. Unë kam ndërmend të fitoj, Akashi. Është krejtësisht e pamundur, Shintaro. A ka pasur ndonjëherë një ndeshje në të cilën më ke bërë të praktis lojën? Shogi dhe basketbolli janë të ndryshme. E po njësojë. Nuk ka ndodhur asnjëherë që unë të kem thënë një gjë të gabuar. Fitoj në gjithçka. Dhe në çdo gjë që them është e saktë. Jesh i sigurt, Shintaro. Është duke filluar gjysmë finale e parë e Kupës së Dimrit midis Gjimnazit Rakuzan dhe Gjimnazit Shutoku. Për koloni, le të bëjmë një ndeshje të mirë. Ja ku jam, po tale sa. Je bëri atë. Shiko. Çdo gjë që thua, është e saktë ball? Mos më bëj të qesh. Akashi, mos bëj sikur ti gjithçka kur ke provuar. Vetëm shijen e fitores. Eja tani Akashi. Ashtu siç të premtova, do të tregoj humbjen. Vërtet? Topi i pa e prekur fare koshin. Është përfundimisht një makinë saktësie. Po e prisje një atmosferë të tillë, treqe e mori. Jemi të sigurt që është viti para ashtu si unë. Takao, ti do t'jesh ai që do të markoj Akashin. E qartë? Po, vetëm një gjë, ama kërkoj ndjes nëse do jemi pa Do dobishëm. të bësh më të mirën tënde. Ej, a je i motivuar apo jo? Sigurisht që jam i motivuar, por ka i tipi ka frikë dhe mi dorima vetë. Shiko këtu se unë nuk kam frikë. Qëndroni serios. Përqëndrohu, përqëndrohu, përqëndrim, përqëndrim. Çfarë lëvizje e furizme, por Kalimi bukur! Mbaroi Cerek loja e parë. Mbreti dhe perandori janë barazim.
Atsushi, a është e vërtet që ai ka qenë dikur kapiteni i skuadrës tënde? Po, por pse po pyet? Çfarë drejtshim po ndodh? Është i zoti. Ajo nuk do mend. Është i aftë dhe ka një fushpamje mjaft të gjerë. Nuk diskutohet aftësia e tij si udhëheqës i lojës, por nuk është në një nivel të tillë sa të më pengojë që të përballem me të. Është vërtet ai kapiteni i brizit të mrekullive Akashi? Po shkon mirë. Nuk do ketë ndryshime për strategjinë tënde. Kam besim tek ti për detajet e ndeshjes. Në rast se do ketë nevojë, ndikni urdhrat e Akashit. Akashi nuk po ecën as pak mirë me ne. Nuk. Mënyra se si luan gjason shumë me Shougin. Deri tani është kufizuar vetëm me hetimin e zonës. Dhe nëse do të munduaj të zgjidhja momentin e ndeshjes, kur do të bëj lëvizjen e tij, do të thoja që do të ndodhë së shpejti. Ndaj edhe duhet të kërkojmë që të veprojmë para tyre. Pushimi mbaroi. Ne të filloj pjesa e dytë. Mos na nënvlerëso Akashi. Për gjithë çereklojën e parë vetëm ke hetuar situatën. Po e merr shumë lehtë apo jo? Mos po mendon vërtet se mund të fitosh pa përdorur syrin tënd? Unë nuk po ju nënvlerësoj, Shintaro. Në fakt ti më njeh dhe unë jam shumë i kujdesshëm si zakonisht. Nuk mundet ta tregoj asin tim në mend kaq lehtësisht. Gjithsesi, me këtë ritëm ndeshja mund të mbaronte pa qenë nevoja që unë ta përdorja. Çfarë the, more? Asgjë më pak. Një topje shënjesër tek Midorima. Shinchan është në vështirësi. E denjë për skuadrën në Rakuzan. Mbrojtja e saj është një shembull fortësie. Është pikërisht ajo që ne po prisnim. Ka shtu, po, ball për ball. E këtu. Çfarë është ajo shkëndia në sytë tua? Çfarë? Do të shtyp me furgonin e Kimurës. Ai që ka shumë mirë në tribun. Ec aty! Dhe le vete që të kalonte kaq lehtësisht. Më vjen keq. Mos je duke fjetur me sy hapur gjati, mlidhe veten. Më fal, pra më fal. Kotaro, Oh, nuk do bëj më gabime. Do ta mbledh veten Akashi. nëse është kështu mirë, nëse nuk rikuperon, atëherë unë do të të zëvendësoj. Nuk kam asnjë kundërshtim. Nuk ka në triblim asnjë më të mirë se unë. Oh, Ayama, pak merret kaq shpejt. Pra Ayama, tani nuk ke ku shkon askund. Po kam ku të shkoj. Një 3 pikë i mirë do të bëj po. Ha? 3 pikë? Kur je duke dribluar, sa më të fortë bën topin të përceje dhe aq më shpejt do lëvizi, duke bërë më të vështirë ta ndërpresësh. Sa i përket asaj që thash më parë, atëherë më lejo të ta sqaroj tani. Po çfarë lloj driblimi është ky? Sytë mi nuk arrin dot ta ndjekin. Jo, ushtu. Ka nevojë që të jem unë ai që vepron drejt për drejt. Kaq kisha për të thënë.